Shëndetje, mi së dashur, mirë se po takohemi në serinë e takimeve me temën Historia dhe Urtësi me Hoxhën e nderuar Bler Musliu. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë Hoxh, në natyrshmërinë e njerëzit është që ose të krijesave në përgjithësi që ta mbrojnë llojin e vet. Domethënë, të të njëjtit soi të dalin e mbrojtje, a ndodhi e kështu edhe si u manifestua në kohën e pejgamberit Alayhis Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Allah në falendrujmë, dhe këmë salavatët tonë a Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallem, familje së shokëve dhe gjitha të tjere që ndjekin në rogën e ti. Uh, po Allah subhanahu wa ta'ala, kur krej krejësat o vambilin e zamrat të tyre, në shpirtat të tyre, në, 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 në vetet të tyre, <kohes> atyre cilët ishin me vedije, në vedije në tyre, atyre cilët ishin pa vedije në instiktin e tyre, që të kujdesen për njëri tjetërinë e sidomos krijesat qëllat e, e kujdesen për lojnë e vetë, për ata qëllat është loj i tyre, shësoj i tyre. Dhe mjafton njëri u ta shoh në përdishverin e ti, por edhe ti shedëm në, në, në studime ose në, në, në natyren e eger ma dhe, dhe natyren e përgjeshme, se si krijesat të ndryshme kujdesen për njeri tjetrin, për njëra tjetrin, e në veçanti për lojnë, për lojnë e tyre. Njëri unë veçanti, njëri unë veçanti, si kryes me vetë dhe si kryes me intelekt, këtë Allah subhanu wa tala ja kam bil, dhe me këtë ashtë rritë pra njërzimi dhe njëri u nga filet e krijimit të ti, ku njëri nga natushmeria prindi kujdeset për fëmine ti. Njëri u nga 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 nëna kujdeset për fmin e vetë. Por edhe kunder ta. E, madje duke zëru rejthin e dhëmën këti krimi ose dhëmën kë, këti funksionimi, një ju pas kujdeset nga për të afermin e ti në raport me dikën e cilë është më i largët. Dhe sa ma shumë që të rritit rejti, kryuat Zbehja? Jo, kryot afërsi në raport me ataj cilë është më largë. Për shamun, një uh, ju brenda familjes, uh, brenda familjes në ngusht, prend, fmi, është natyrë shumë i kujdes shumë da i po e zem në raport edhe me, me kushërit e afert. Por në që sarmikë është më i largët, kushërit dhe të afrëmit ashtë bëhen një loj, një loj familje. Dhe kjo vazhdojnë duke u rritë dhe, dhe në raport me, me armikun dorstas shtetror ose armikun ndaj ndaj kombit e kur sulmohet kombi i kombi i i njerëzve. Është shumë interesant se në raport me pejgamberin Alayhis salam do ta gjejmë një do ta gjejmë një përmbysje të kësaj natshmerie. Dhe pejgamberi Alayhis salam në shumë raste i ka ardh goditja pikrisht nga ata të cilët është dashur, është dashur që ta mbrojmë. Po e kemi Butalibin, Talibin, axhen e tij. Kemi pastaj ë uh, Hamzen e të tjerët të cilët e kanë mbrojtë si rezultat i besimit. Përveç e Butalibit i cili e ka mbrojtë si rezultat i ë uh, kësaj natyrshmërie. Por e kemi një thyrje të kësaj natyrshmërie në raport me të tjerët në raport me të afërmet e tjerë. Dhe shumë interesant se ë në ky rregull i përgjithshëm ekziston dhe funksionon pothuajse në gjitha në gjitha rrafshat, gjitha sferat përveç se kur është çështja e kur është çështja e besimit. ë shkaku kryesor i thymjes së këtij uniteti është e, feja apo po sigurisht sepse sepse shejtani Nuk pranen, dhe nuk pranon dhe nuk mund ta e, nuk mund ta lejë rahat njeriu nuk mund ta lej ta zhvilloj kët natyrshmëri madje edhe kët synon ta prish sepse në që është në qëllim çështja më madhore e çështja besimit në Zotin, në Zotin fuqiplot. Andaj e shohim tek pejgamberi Ali (sallallahu alajhi se goditjet e mëdha aty na i kanë ardhur nga pikërisht nga të afërmet e tij. Ka orë nga agjët, nga e nga bu lehebi. Ka në orë nga të afrë me të ti. Edhe ma keqë se ka, se, ma keqë se kjo, është kur të gjitha këto uh, goditje, i kanë orë madje edhe në raport me, në raport me, uh, po themi me armisht e largët, e që në tërshëm, pegamena e sëmë, është me e, me e mbrojt dhe me e, me siguru. Dhe... Po besoj hoqë është shumë interesit me ditë për shumë në cilat pika e kanë këndërshtu ata ose e kanë hudhë pusht, për shkak se ata nuk kanë mujtë me, me shajt në aspektin familjarë, se qka do që kanë thonë për të, e kanë thonë edhe për veti. Pa. Kështu që po me intereson pak ma shumë, me najsilë në i rast që... Po, e, e, kjo është, më, kjo është më rëndësi e, kjo që, që ngritë si, si qështje, për shkak se e, ata, ata, nuk, ata, e godetën, nuk e godetën e ata që u këthejet goditjen direkte atyre, por e goditën në që qështën e besimit, sepse ajo është e pika, pika e nëzet e mos pajtimit mes pegamet të asëm dhe, dhe shokve, dhe mund të afrë me ti dhe atyre të cilët e goditën edhe pse ishtë dashtë të ishin në rullin e në rullin e mbrojtësit e ti. <coughs> Për shambull, goditjen e madhe, që pegamet të asëm ja ka ndonë, ishte pikrisht të kë agja i e bu, e, e bu lehebi i cili ë uh, kur pejgamberi sa dilte dhe u fleste njerëzve ë uh, u thonte njerëzve uh, thuni la ilaha illa allah tuflihu do të shpëtoni madje këtë bënte në rrugë këtë bënte në tregje këtë bënte në çdo hapësirë dhe mundësi që jepi pejgamberi sa më e plotsu me e përcjell manetën, e cilën Zoti e kishte Zoti e kishte ngarku ë uh, një njerëz rënë nga mbrapa njerëz i cili ndoshta uh, duhet Ta të rinde nga mrapa, që ta mbronte, që ta sigurante, që ta plëcej amanetin që në kështë e marë nga Zotë i Fëqiplot, e nga mrapa e rinde njëri, i cili në vazhdimësi, u flisë të njëzë thonte, mos i besoni, si kjo është gënjështarë. O që a, preste këtë në bështetje ose këtë, këtë këndërështim, pejgambeja e lejë salam, për para se dilte me këto thirrje, a ka ditë ai që nuk kanë më për krah vetët? E ka ditë, po më, e ka ditë nga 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 natyra e përgjithshme e shpallës se nuk e ka ditë ardhmen, Po e ka ditë nga nga e, dhe po themi e ka ditë ose ka pas sinjale qoftë nga ajo që e ka paralajmëruar aq i Benofel, qoftë nga e, nga përgjësia e shpallës se e kishte marrë mbi supet e tij, por kjo nuk po themi nuk i bënte, nuk i bënte përshtypje pejgamberit për alsam sepse amaneti ti ishte për cilja, në obligimi ti ishte për cilja, dhe më ndoj se këtu e kemi një mësim shumë të madhë, jashtë zakonisht të madhë, se cili që e bartë amanetin e kësaj feje, në familjen e ti, të afrmet e ti, të kënjerëzit, nuk duhet të ndëgjojmë ata ma zveshtë tonë se shka flasin, por duhet të ecim dhe duhet të, duhet të për cilim amanetin. Nuk duhet të ndalemi dhe nuk duhet të, të ne diktoj vullnetin e përhapjes e fesë. Elanën e përhapjes së fes, dëshirën e përhapjes së fes, obliguesmërinë e përhapjes së fes nuk duhet të na e diktojë se çka flasin të tjerat për ne. Dhe a na përkrohen ata se nuk na përkrohen. Sepse po pres të presë të peygamesën përkrohen nga të gjithë, ai nuk do të dilte. Domthonjë nuk do ta, nuk do të, të vepron teksoj. O xhenato ful për diçka që është shumë e ndihmshme. Së përshkak se o ka del këndër dikush që ti e ki shumë të afrëm, që edhe neve sot përshamull që zakonisht shumë let është me nëse ti të këndërshtën një i hujë, përshkak se ti nështë edhe shumë rallë që i është edhe këndërthonja ose këndërpërgjizja nda i ti është shumë a letë, përshkak se ti kimi thonë largavë ose etës, ose jem të full për familjarë, dikon që ti pret me të nëbështet edhe me të tjep kra. Po, Ma qka ka aktivizu që me mujtë mi përbalu këto po, svida? Po, pikrisht, kjo është kjo ësht, kjo është, është madhështia. Andë, po më ndoj, ju rasisht, e, edhe, edhe kemi dosh që ta ta diskutojmë zbashko, dhe mund këtë qështje, e, sepse e, është shumë e letë që të goditesh nga armiko, është shumë e që të goditesh nga dikosh i cili, dhe më thon, e, e ki e, e ki haptazë dhe e din se ai nuk është dashamiri i yti. Por është shumë e rëndë dhe shumë e vështirë të goditesh nga ai i cili duhet të të mbrojë në radh të parë dhe e dyta të goditesh nga dikush i cili të nje që asnjëherë në jetën tënde ti të nuk e mashtrua dhe nuk e tradhtu. Imagjinoje, do imagjinoje për shembull, dhe po themi është kjo form e, e goditjeve, Kjo nuk është ndalë me pegamen e Ne, ne po e tërhekim dhe po e tërgujmë simsim dhe po, nuk po e tërgujmë simsim për të tërgu se që ka ka bo aj do më thonë në vetë vete por po e tërgujmë simsim për me të tërhek paralele që shpesh herë dhe akuzat që i banë besimtarve sët nga të afirmit të tyre janë të të njëtës natyr jem të folë për një kohë shumë shkurën për shembull ti drejt dje je kon shumë i mirë, do të edhe je kon shumë besnik, edhe je kon shumë korrekt, edhe i sakt. Po më një herë nesër ose mas një kohë shumë të shkurtë ti model gënjeshtar mashtrues. ku po, ku ka mundsi të ndroj njëriu në kohë ka të shkurtë? Madje shiqë ka herë janë për shembull, po thon, çush ishte çush ishte goditja e e Buleheb e e, e ndaj pejgamberit Ali sa. Domethënë me, me akuzën e gënjeshtarit, apo thon, e të njëjtën shpesh edhe akuzat të cilat ju bën sot besimtarve. Për shembull, apo thon, thot u, për shembull, apo thon, u prish. Ti thot gjema një, një defekt. Gjema një tmet që ai aj, ajo është prish. Për bëdën, për pse po falet? Pse po falet? Pse po shkon xhami? Apo thon, ma ti shpesh edhe janë akuzat të imagjinuame, apo thon. U bomë më mjekër, apo kia hiç s'ka mjekër, apo thon. U bë më pse? Sepse ka filluar me ka fillu më shkundjami, po paguhen, Po po paguën, thënë. Deri sa ta thonë sa vite nuk dul asnjë, apo thonë, pagesa është punë e madhe, apo më thosh po paguash për diçka është akuzë e madhe. Nuk u gjend një njëri sot që që ta gjej burimin ku janë të gjitha aparatet shtetërore, ku janë të gjitha, thonë, ë, apo thonë, ato duhet këto a, a, a dëshmon edhe fakti i fundit që e patëm rastet të tilla ku më një herë mas disa u gjendën që po paguhen, thonë, raste të faktuara. Nëse kishme me qenë dhe shka... Po, sigurisht. Andaj, e, e, ne po e silim këtë qembo, po e silim këtë isuri, po e silim këtë model për vete, për të afermet, për linin, për besimtar, për ta cilet gjinden para këtyre sfidave, gjinden para këtyre situatave, që i bje mos prit që të përkrahin të gjithë, sepse nuk e kam përkrahin një rinë një cili u kom mëj mirë se na. Mos prit që të përkrahin familjar, në shumë raste, Mëndën, sepse nuk e kam përkra ato e cilin e kanë ditë që asë njëherë nuk e kam ashtru, e asë nuk e kanë këtë gjyë, por është shumë rëndësi, është shumë rëndësi, që akuzat kër t'i bojnë, t'jenë të njashme me të bulhebet, po të më s'kenë bazë. Të më s'kenë bazë, andë kjo është e juna, përpjik e ju në duhet jetë e tilë, që ti nuk mund t'i ndalësh gojat e tyre, nuk mund t'i ndalësh lapsat e tyre, nuk mund të ndalë sot tastëter tastjerat të, steter, të tyre nuk mund të ndalë sot as studiot e shum ta. shumë ta, do të thonë më shumë rëndsi që akuzat tjenë e njëtë se shka qenë e bu, qen e bu e bu lehebit. Po tjenë të pabazume, sepse nuk kanë bazë të akuzojnë. B'den, nuk kanë bazë të akuzojnë. Andaj pejga me ka qenë ashtë madhështur, ka qenë aqë i veçanë, ka qenë shambullë për neve, nga se pejga me sëmë nuk është marë me ta nuk është marrë me ta. Po njerëz mos u me ata të cilët ju flasin pas shpine. Mos merrni me ata të cilët ë do thonë ngritin zara poshtë e lartë me akuza të ndryshme. Por ec dhe vazhdo ashtu siç vazhdoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam misionin për hapet e mirën, për cilë mesazhin lansoi ata në formën më të mirë në formën më të më duhur të më duhur të mundur. Po mundësia për më e shpërfaqëse me përcjell E, qoftë mendimet cilat janë negative, qoftë diçka që s'është e vërtetë, ku na e shohim sot media do thonë janë mundësia më e mirë që jap mundësinë se që cilit me folja dhe me përcjellës ato, gjatë se unë e kujtoj shumë mirë edhe bajge është çesharake kur dikush thotë e kum çit në rand me nxjes në pramë ajë më kthy veti ku besu për shkak të asaj se çka u ditën rreth saj. A mundësia për me përhap një lajm të keq ose një dezinformat është shumë e madhe. Sot Mirë po tash mu po më intereson e çu shka mundësia e e përhapjes se dezinformatave në atko ku s'ka pas media, do të thonë për ka çen koza sfiduese ti më dash me me e, e cit në dezinformat më na për më fshatit. Okej, okay, ama diçka pak më larg. Ëh, dëgjoj, në që tras po vlasim për dezinformat gënjeshtër, trillim, sajem, çka do të thjet, po e cila ka një synim goditje. Pra mos harrojm se jemi të fol për goditje. Jemi të fol për akuzat që janë goditje. Jemi të fol për shpifjet që janë goditje. Jemi të fol për ë, domethënë jemi të fol sulme sulme verbale. Për sulme verbale verbal, jemi të fol për sajesat të cilat janë goditje të mëdha, madje janë goditje më të mëdha se sa goditjet fizike goditit madhe, po thënë. Do të thotë pejgamberi me shumë lehtësi do ta pranonte ndonjë ndonjë dhunë fizike, çka do të jetë, më shumë dhe më lehtë se sa që ti thuat dikujt se je gënjeshtar, sa ti ti thuat dikujt se ti je i paguam, sa ti thuat dikujt se ti ke mision të caktuar, kjo është problem i madh. Po thënë. Andaj çështja e, e përhapjes së këtyre goditjeve, ata nuk e kanë, shqiptar, e bu lehebi nuk është, i ka përdor të gjitha mjetet, atë, në atë ku, përdor të gjitha mjetet e informimit. Sëpse në atë nuk ka pas mjetet cilat sot na i kemë, dhe cilat na sot i posedujmë. Por me gjithat, mjetet e informimit të kënjërzimi kanë në gjithmonë, dhe atë ku janë përdor. Dhe në atë ka qenë një diçka shumë interesante, e, dhe mund, format që fare po e përmenu mëna, është një nga format. Në përgjama se më ka dalë, dhe është mundu me me me, me përcjell amanetin dhe me përcjell shpallën media po thon ofer tina ha lajmërimi ofer tina kanajt, mosi, mosi form, e kanait mos i mos i besoni kjo është formë e caktuar por në diçka që ka qenë shumë interesant si, si mjet i informimit në atë kohë kanë qenë do të thon në hyrjet të Mekës në hyrjet të Mekës sepse meka ka qenë e, e vizituar dhe ata përveç rrezikut të brendshëm e kanë pas rrezikun e pranimit të islamit nga njerëzit që kanë ardhur Mekë dhe kanë tentu me gjdo form që lajmi cilë një mërin dikujt atje, një mëri i shtërmbrum. Dhe beso që e, vla sali apëtan, që sëtë kur i shumë gjare të caktume, dhe, vetëm se mjetët kanë ka, forma është e njëjtë. Forma është e njëjtë. Në gjare të caktume, në në sënuat shpejt e shpejt, me u gatu dhe më u përgadit se qështë ka mu lansu ajo në në tregun e, në tregun e informimit për qëllime të caktume, për format caktume. Pse? Që njerëz më udojt pëngez dhe mos me ilan më informu nga burimi, nga burimi real, dhe nga burimi i sigur të cilën njerëzit kur ta, ta ndëgjojnë, ose kur ta kuptojnë, kanë me ubinë dhe sakcine, sakcine ti. Andaj, që ka kanë bata, më thënë, goditjen dhe i pega atë afermet e ti, ma djenë këtë ras, po flasëm për goditje nga të afermet, për ato cilën duhet me mbrojt edhe në raport me armesh për të largët, Pra njerëz që kanë ardhur në Mekë nuk kanë qenë nuk kanë qenë kurresh, nuk kanë qenë nga fisi pejgamberit sa, nuk kanë qenë nga të afërmit. Tash këta të duhet më e mbrojt kanë dalë në për rrugët, në për hyrjet e Mekës dhe çdo kush që ka ardhur në Mekë e kanë përgatit para prakisht dhe ka thonë hej dëgjoj më ran atje, është një njeri i cili pretendon se është pejgamber. Mos gaboni me ndëgjuse kush e ngon do të thon ai e hipnotizon dhe ja merr mendjen e tij dhe e, e, i ban do të e, e magjeps dhe e bin që ta që ta pasoj dhe ta ndëgjoj. Kjo ka qenë forma. Do të Kjo ka qenë forma e e informimit. Do të thon. Forma e cila do të me kalimin e kohës ka ndru, apo nuk ka ndru thelbi. Dhe sot e kësaj dite bot përpjek e jashtëzakonshme që njerëzve me oprish imazhin e fesë, njerëzve më aprish imazhin e besimit, njerëzve më aprish imazhin e pejgamberit sa. Njëjtë opton më thonë, ata janë, ata janë, ata janë. Ti thu po mirë, pse ki nevojë ti më ndëgju? Për Islamin nga dikush i cili nuk ka një uri. Hajde vllaftan. Hajde. Hajde unë më me së cilin? Ne mi gjendje të gatshëm me së cilin? Jo kushtimes pam, jo në për studio. Ku shpesh herë nuk synohet më u nxjerrë vërteta. Po ja të bisedojmë. Hatu burhane ku min kuntum sadikin. Bini argumentet i uveve. A dhe i qesëm argumentet. sepse ajë cili dënë me kuptu të vërtetin. Ajë nuk e lypë në studia. Asë nuk e lypë në për vendet saktume. Ajë cili dënë me e gjithë vërtetën, ajë ullet. Qofë me ledzim, qofë me studim, qofë me bashkëbisedim, a të sinqert, duke nëzirë argumentet e argumentet të kemi, dëmon, e saktume. Andaj kemi dëmonë, thirja jonë, e sinqert është për se cilin, që i ka dalë dikush në rrugë, apo, dhe ja kanë pritën dhe ka thonë ai mos i ngok ta musliman çka flasin. Thirrja jon është apo thon vish ngok kush e mashon. Ani bë mos i besa. Merë be lexoj Kur'anin, merë be lexoj historinë e pejgamberit. Merë lexoj historinë e Islamit, merë lexoj parimet e fesë, merë lexoj mësimin, merë lexoj edukatën, merë lexoj moralin, merë lexoj për Allahun subhanahu wa taala. Merë lexoj, thon, ama i pangarkum. Dhe sa so prej atyne të cilët kur kanë hyrë Mekë kanë ropë e që atyne informatorve të rruga atje dhe nuk e kanë dëgju përgjame në alsam. Sop e tyne kanë arrit me dalë, mbi këtë presion dhe mu ofru të përgjame në alsam dhe me ndëgju, dhe në momentin që kanë dëgju janë nështru dhe i kanë besu atina. Pre e këti, ose kësaj situate dhe këti loj, e, jemi edhe ne ose njerës sot që jetujnë ku në raport me të afrëmet, Domthon zakonisht hezitojnë ta pranojnë fen ose ti nënshtrohen fes për shkak të sulmeve që vijnë. Domthon prej që ti, para paraprakisht e kanë të njohur se nëse ai ja nis më fal ose e çet shamin ose e bën një veprë të caktuar që është e, në përputhje me fen, ai sulmin e parë ka më pas prej prej të afërmeve. po më, më intereson cili cili ka qen aktivizimi ose çka ka aktivizuar pe Gambia Alay Salam që pastaj edhe kemi si shembull në raport me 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 e Çanavit. Po, realisht e ka aktivizu vetëm ato që duhet me aktivizu. Ajo është pamja që i ka dalë para vetës, është pamja e daljes para zotët. Pamja e daljes para kryusët. Dhe në momentin që besimtari e nëzirë para vetës e ti, pamjen e daljes para zotët fuqipllot, ditën kur të gjithë dhe t'jenë të nështruar dhe të përullur dhe të heshtur, ma dhe nuk do të flet askush pos ati që i jep Allah subhanahu wa ta'la le leje. Ku do të jetë prindi, ku do të jetë migja, ku do të jetë i afermi, ku do të jetë komshiu, ku do të jetë farefisi, ku do të jenë ata? Në qofë ne mira prej e presionit të tyre dhe nuk e kemi zbatu urnën e zotit fëqipljot. Dhe ta, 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 hecim pak, ta hecim pak uh, filmin, ta hecim pak njarin, dhe të vazhdojmë dalim atje para Zotit të Cili do të jetë pozicioni juaj? Kush do të na kryj Kush do të që ose na kryj punë nëse na tërë jetën jemi në shtrut të tjerëve dhe u kemi ngut tek dhe çefet të tyre në momentin ku ne kemi me hyn dhe, dhe ka më na mbulu varri. Kush kom kush do të jetë me neve ditën ku ne kemi murin gjallë? nga këta për cilët ne e kemi ndëgju dhe i kemi, i kemi respektu, po themi, dhe nuk e kemi zbatuar nga të Zotit. Ku do t'jen këta në ditën kur do t'vinë me lajke dhe t'na morën pyte në varë? Ku do t'jen këta ditën kur do t'rinë gjallëmi? Ku do t'jen këta ditën kur do t'vendosën pëshorët? Ku do t'jen këta ditën kur do t'vendosët sirati mbi gjehnem? Ku do t'jen këta ditën kur do t'hapën portat e gjenetit? Ku do t'jen? kur ata edhe ne jemi të njëjtë. Andaj besimtari e aktivizon besimin në Zotin fuqiplot. Besim i cili pastaj i ia bën të lehtë. I ia bën të lehtë fillimin dhe i ia bën të lehtë edhe zbatimin e urdhave të Allahut subhanahu wa taala. Andaj pejgamberi sa sahabet, sidomos ata të cilët e pranuan Islamin pas një kohe, Ata kishin të qartë se çka mund t'i godet. Nga se kishin shamu i të para prak, të të dhunës, të turturës, të humbje se privilegjeve të saktuara, të, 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 pasojave të ndryshme. Por godit e cilë t'i pësun nga t'afrme e tyre, nga familjarët e tyre, nga njerë cilë në realisht duhet t'i mbronin ata, nuk i zbrapsen nga se ata e kuptun dhe u rënjës thell imani dhe besimin zamrat e tyre. Andaj vetëm imanin Zotin Gjellëshanu mund t'ja mundësaj besimtarit të kalimin e këtyre, e këtyre sfidave dhe mund t'ja bajt let besimtarit të kalimin e këtyre goditjeve të cilat do t'i merë se cili që fillon dështë ta këtë rukëtim në rrëth pa po nështë ta nga të afermit nga të afermit e ti. Andaj besimi në shtrimin dhe Zotit pa po mjet e asaj që nuk duket shpesh do më hëndë në, në, në përdishmërin ton, pa dëshim se ishin, ishin ata mekanizma edhe ishin, ishin, aj, aj, ishin aj promotori edhe ndezja të cilat ata e ndezen dhe i bon të palu nga goditjet pikresht ndoshtë ata atyre të cilat të cilë duhet edhe të imbronin ata. Po i bjen kjo që është një formullë të sprove që e se cilin të uzum, ose që do të uzohet, ka ma usprovu me të tila shkatet. Do përshkak, koditet, përshkak koditet. të Të shkallës, besu e shmiris, pa no, dushim, pa dushim, pa dushim, pa dushim, dhe kjo është, në kjo është kjo natyr, dhe më në e, që në Allah subhanu e tala, natyr e uthimit, që në Allah subhanu e tala, e ja ka, dhe më thonë, ja ka bashkan gjitë rukëtimit të ti, rukëtimit të atyre cilët nisen për të këllahu, për të këllahu subhanahu wa ta'ala. Po, uh, po shkojmë në një pauzë të shkurtër, të dashur me që rikëthejmë i pas pak, pas një pauzër të shkurtër. Mis të Mister dashur, po rikëthejmë i pas një pauzër të shkurtër, hoqë mbetëm në betëm të dëpërtimi i lajmeve sa sa so dëpërtuan ato lojmet cilat normalisht ishin gënjeshta dhe shpifje, sa arritën që ato ti nëzirin njasht me kës, apo mbrini brini Muhammedi a.s. që ti izoloj ato mrena për mrena me kës. Realisht, kure ishte me kës, të afermit e pegamet, ata cilët e goditën me të gjitha këtu goditje të, të pa drejta, goditje të ulta, të shpifjeve, të akuzave të ndryshme, nuk i kishin bën llogaritë si duhet. Sepse këto lajme, këto goditje, këto shpifje nuk mbetën të izoluara brenda Mekës. Sepse po të po të mbetnin të izoluara brenda Mekës dhe brenda kabiles. Mund të kuptohej në një farë mase, po themi. Mund të kuptohej deri në një farë shkallëse, siç janë na, naimit afër me krejt, mes neve mund të ketë do mënë shpife, po na e dim se nuk kje që shtu, po, po e themi për arsujet caktua. Apo? Mund, mund, të, mund të imaginoj e tilë. Edhe nuk ka fuqit e dëpërtimit të shkallës. Nuk, nuk ka fuqit e dëpërtimit dhe një në një moment caktuar do të ullëshin bashkë me pegamena e samë dhe do të arsutanin shpifje që e kanë bëmë, me thonë na e kemi ditë që ti nuk je i tilë, Por ne kemi thon për shkak se jemi këtu familja jon, jemi kabilja dhe ne kemi ditë se nuk bëhet, nuk bëhet diçka. Por thjesht e kemi përdorur si metod për me për me të ndalë ose për me të stopu. Por kurresh nuk e kishin bë këto matematika si duhet mirë. Dhe këto lajme, domthon këto akuza, këto goditje ndaj pejgametas, ndaj figurës së tij, ndaj Islamit pastaj domthon, këto dolën dolën dhe i e e çon domethën ë uh, kufirin e Mekës. Dolën dhe morën dhën. Dolën dhe morën dhën, nuk u ndalën. Dhe kjo pastaj e pat një e pat një e pat një efekt bumerang në raport me Kurisht. Në raport me të afërmit të pejgamberit ai sam. Sepse njerëzit pastaj filluan, njerëzit pastaj filluan të flasin për pejgamberin ai sam. Por ata nuk folën vetëm për pejgamberin ai sam. Por ata fillun pastaj ta ngritin akuzën jo individualisht në pejgamberin e por në komplet Quraysh. Në komplet banorët e Mekës dhe njerëzit rreth Mekës dhe në përvende të ndryshme filluan të flasin dhe thonë se në Mekë ka dalë një njerëz i çmendur. Apo një në Mekë ka dalë një njerëz i cili është me magjestar, po themi, po thonë. Dhe kjo akuzë ndaj Mekasve pastaj, ndaj Qurayshëve në përgjithësi, ndaj me kazve, këto nuk e pritën mirë. Sepse kjo ishte akuzë për gjithë me pastaj për ta. Dhe që ka ndodhi, e ardhen të këpigameri a lejë me akuzën e dytë. Dhe fillun të ankojnë të pigameri dhe të thonë ati, shi që, që në bërë, njerëzit për rëthmekes, po flasim për neve se neve na do në mesin ton ka dalë një njerëj, një njerëj i çmendur, një njerëj magjestar kështu më radh. Ata vetë kishin a. Domthon, ata vetë ishin të cilët e kishin lansu një akuzë të tillë dhe të njëjtit e përdonën pastaj kundër pejgamberit alayhis salam se, shiqë, shiqë se çka na, çka na bëre. Fiks ashtu që është ndodhur shpesh në mesin ton. Kur familjarët e caktu, domthon, njerëzit e një shëqëri e caktume, ngritin akuzat vazhdushme, vazhdushme për njerëzit besimtar, për njerëzit e uzu, për njerëzit selet letë njëkin rrugën e Zotit, dhe në moment në ku për hapen lajme, pas të e me thonë, që të tjerët për në thonë se mesin e ju ka kësi ose ka, ka asi, asi persona ose, ose asi njerëz. Andaj, njerëzit duhet të kenë parasysh, njerëzit duhet të adin, njerëzit duhet të jenë të kujdeshëm, se sidomos akuzat e pabaza, akuzat e padrejta. Këto janë zullum, janë padrejtësi e madhe dhe këto nuk mbetin të pandëshkuara. E ndëshkimi shpesh el vjen aty ku ti nuk e pret, dhe aty ku dhem, aty ku dhem, aty ku dhem shumë. Në, në këtë rast, domthonë, është qoftë se si u kthy e kundëta. Ande pega më sepse po ju më keni thonë se so unë nuk jam. Do në nëse duhet më bar dikush fajin e akuzave të tjera për neve jeni ju, jo, sepse ju më goditet, ju më akuzot. Ju nxjerr të gjitha këto shpifje, ju nxjerrët të gjitha këto intriga. E momentin që të tjerët na akuzon pastaj bom bashk pjesmarrës edhe ta bartin fajin, ta bartin fajin së bashku. Hoq sa shfaqje interesim këto lajme kur depërtuan jashtë Mekës, do të ata që ishin jashtë a, a shfaqen interesim të kuptimit të kësaj figure, të vërtetësimit apo jo të fakteve, në mënyrë që ta kuptojnë a janë apo s'janë ashtu. Po, po, po kjo është shumë rëndësi, kjo është shumë rëndësi, sepse kjo ë, dëgjoj, gjatë historisë, gjatë historisë, Islami rritjet më të mëdha dhe shtimin më të madh e ka pas atë kur sulmu më shumë ti. Atë kur sulmu më shumë ti, e ka pas përhapjen dhe ka pas shtrirjen dhe ka pas studimin dhe ka pas kuptimin më të madh tek të tjerat. Është rregulli i përgjithshëm? Rregulli i përgjithshëm, për fe. Për fe. Për fe është regulli përgjithshëm. Sa ma shumë të sulman? Sa ma shumë. E pse është e tërë kjo? Sepse njerëzit shpesher janë indiferent dhe i fisë. është një islam atje, në regull është, nuk ka ndë një problem, ata e bon, do më thonë, e kanë, i kanë disa, disa ide, mendime, besime, praktika të saktume dhe kash mbetet. Por momenti, momenti kur sulmohet, momentin kur atakohet, momentin kur shpifet, momentin ku luftohet. Ata të cilët janë në një lloj përgjumje ndaj fesë, i nxit kurreshtja më pa se a është e vërtetë çaj që ata po thonë. Andaj, edhe sidomos në kohën bashkohore, po po flas në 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 në, dekadat e fundit, në, në 2-3 dekadat e fundit. Do në numri i njerëzve që kanë pranuar Islamin më i madh ka qenë kuën kur ka pasur ngjarje të caktuara që është sulmu feja dhe është bo propagande madhe. Dhe ata duke me se po e në njozin, kanë zhit interesim të jarëzakon shumë të njerëzit me po. Ma dje dhe në gjarët e fundit që, që, që kanë qenë para një kohë, dhe vazhdojnë në mënë aktuale, i kanë zhit njerëzit të shunë pre ka rjidh i tërkybesim, pre ka por rjidh fuqie e tërkësaj rezistence, pre ka rjidh, e sidomos në kohën kërë është, në kohën kërë është, dhe mon, personifiku pejgamberin me karikatura të ndryshme, në kohën kur, kur janë bosur me të ndryshme. Njëzo i ka interesuar me lexu për historinë e tina, me pa po, kush ka qenë ky njerëz, me pa po, kush ka qenë figura tina, në normale shtatë merrat të gjithë ata dhe mi bindur se të gjithë ata që i çasën studimit të Islamit, Kur'anit, historisë së ama i çasën me domon me çasje të paanshme, në fund rezultati të jetë do të pranimi do të jetë dorëzimi sepse është fe e Allahut subhanahu wa taala, është fe e cila në asnjëherë, në asnjë lidh, në asnjë kondit, në asnjë rregull, në asnjë në asnjë detaj të saj nuk ka mundësi me ujind defekte, nuk ka mundësi me ujind mangësi. E pa dyshim se ata që janë e pastaj janë të zotit e mendjes, që është i ka thirë zotë të shpeshen në Koran, ja ju bab, o ju të cilët më ndoni, në allë e kumë të akilun, që ose më ndoni, në allë kumë të të fekërun, që ofëse e, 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 e fotni të thellë, logike në ju në mëndim, njerëzët do t'jenë të, do t'jenë të, andë edhe, edhe në kohë në pegameta, sa më pa dëshim se reflektimi ishte i kondërt, ndryshe, pa marë, më rastin e, e të fejlit, në mëndë një sabi, i cili ka qenë i aft, ka qenë poet, ka qenë njëri i zotë i shumë, e, ata informatorë që përmën herat ata i këshë ndalën prit, në himjet meke, zë i thanë mos e ndëgja ata, po të mos e dilte në rrugë dikush. Dhe të mos i thonte, të mos e dëgjon, ndoshta fare nuk do ta kish dëgju, sepse nuk do të, të interesonte, sepse në Mekë, a më thon, ka pas zëra, ka pas njerëz që kanë adhuruar gjithçka, zota të ndryshëm, puta ndryshëm, do të ka qenë zakonshme e punë. Por të hekja vretin, kujdes nga ky njeri. E ka nxit edhe më shumë që ta ndëgjoj pejgamberin e sa. Madje ka hekë edhe pastaj edhe edhe ato ë uh, don pamukun nga vesh të, të ndëgju për ta dëgjuar pejgamberin Në momentin që e ka dëgjuar e ka e ka pranuar e ka pranuar Islamin. Kjo është shumë politike me ngjarjet e fundit për shkak të krimit të lëvizjeve të ndryshme, sidomos çka e patëm në Kosovë, ku sulmi ndaj fesë, ngjalli patriotizëm në fe, prej aty që ndoshta deri dje kanë qenë neglizhent. Për shkak kurish ishte shumica e komenteve ishin për atyne që ti i nje ndoshta shumë pak merren me fe, mi po kundërshtimi i asaj pse ti po sulmon fen e aktivizoi që edhe ky me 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 tregu. Po i i i i i i natyrshmërinë ja e pastër ja vëzën. Natyrshmëria e pastër e un po them sidomos tek ne është janë njerëz të besimtar. Që çka let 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 domon ë uh, le të bëjnë përpjekje sa do, le të mundohen sa do, le të uh, domon me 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 çfarë që që bëjnë sepse se, më duket edhe aq e oltë edhe më duket aq e e domon e parancëshme, po flas si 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 ama dia si ide dhe si mendim dhe mund të flasim edhe se kjo mund të jetë edhe një nga domon është qëllim i qartë, i përqame dhe thyrës se uniteti që përmendëm edhe, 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 edhe në, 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 në emisionin e kaluar, e, por se kjo i nëzit njerëzit pas të jam i bindun se e, për desa dhe kushtë thot, ej, largohu nga islami se dhe më thonë, është jo njerëzor, unë nuk më ndoj se si dikush nga islami musliman, i cili nuk ka njëri për fe, mund të pranoj hapur këtë kët, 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 etiketë nuk mund ta pranë hapur. Andaj më mendoj se duhet të jetë alarm i nxitjes së besimtarëve muslimanë që të kthejnë leximin fes, Dhe ta shohin se sa i të feja njerëzisë, dhe sa është e natyrshme, dhe sa e nxit rrugën e natyrshmërisë së njeriu, për dallim për të tjerëve që nuk ja vlen as të as të diskutohet ndoshta edhe as të as të përmenden ato. Andaj patyshim se po, domthonjë kjo është e, urtësia Allah subhanu wa ta'la që goditjet e, të latë vin i këthen në, në favorin edhe në dobine e dobine fejse të ti. Hoxë, në rast të dështimit, ose e, dështimit tyre e pa më që rezultaj me një pak në citë e asajna që ata kan, e kanë sënu ose kanë pasë objektiv të amrin, E, cili cilat ishin pastaj metodat ose zakonisht njëri kur dështon ofrohet me oferta për shkak se nuk nuk ka alternativë tjetër të mundësisë përfitimit përveç se e, kur të shesh se ti ke fituar në atë rast dhe pastaj të ofrohet me oferta të ndryshme a kishte oferta në këtë kohë në rast të dështimit ata dështuan vazhdimisht ata ofruan oferta të ndryshme ata erdhën me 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 me, me oferta të ndryshme por një nga ofertat që domthonë ishte shumë interesante e e cila do të thonë e lidhet do të direkt me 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 çështën e goditjes sepse ishte ishte një lloj goditje e ult që ata i ja banën do të thonë besimtarëve ja banën pasuesve të pejgamberit alayhi salatu wasalam për dallim për ofertat që i kemi përmend më herët ishte oferta ë se mirë ju po besoni diçka a ha? po hajt mos besoni ju se ditën e gjykimit ne ja u morëm gjunohat e juve apo shpesh herë do thonë edhe subhanallahu ta për ata po tham lidhshmëria dhe ngjashmëria sepse është një armik është një shejtan i ndron metodat për shkak zhvillimeve por baza dhe esenca mbetet e njëjtë origjina mbetet e njëjtë a vdon andaj allah subhanahu wa taala e përmend kuran u qal lil ladhina kafaru lil ladhina amanu edhe i than ata të cilët nuk kishin besu besimtarve të cilët e kishin ndjek pejgamberin alsam i than çka i than Thot Allah subhanahu wa taala, "Ittabi'u sabilana", ndjekni rrugën tonë. "Wa la nahmil khata'akum", e na jo bartëm gjunat nesër kur dalim para Zotit. Hadi, banos, ban bom sana. A beson ti marr gjunat? A nuk ndodhen sot shpesh herë, me thon njerëz do thon. Po jo se kjo është haram. A beson ata marrsi të haram? Leman çofta. A leman çofta më thon marr optën. Unë e barti, unë e ta barti sik. A po. Nëse çike u gjuna, unë e, e ta barti çë gjuna. Kjo është optën. Allahu zgjim Kur'anin ka çertu. Ana ka tregu se kjo është formë dhe metodë, domthonë e ult metodë e ult e atyre se cilët nuk kanë besuar, se cilët nuk nuk kanë ardhur këta tonë me me tomtën, kanë ardhur, domthonë uh, është është origjina saj është është herat që nga kuaj pejgamberi tale sallallahu alaihi wasallam. Domthonë si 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 rezultat i uh, thjesht domthonë aty ishin goditje të natyrore ndryshme, kjo është goditje, domthonë goditje morale. Domthonë me goditë ato që për ty është për ty është e shahit apo ty besimi dhe dalja nesër para Zotit, dhënia llogari, frika jote për gjunohet apo pton. Frika besimtarit për gjunohet është aq e madhe sa që sikur tani bjeshk, një kodër që po do miron kry. Apo e para më dëmor di kush apo më thon, ai beson në ta market gjuna. Kjo okay. goditje madhe. Goditje madhe, e madhe apo pton. Zakonisht jo nuk vin për njerëz që s'e njeh, të vin për afërmve. Mbi një njësht, për njëzve tu. Këtë goditje i ofron njërës njërës cilët e njënë për jam e në asam. cilët e ofron, njërës cilët i bashketanin, me ta të afrë me të tyre po pëtanë. Andaj, e, qështja e... Dë e, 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 mund, realisht, ata, ata asë nuk besënë në njëllje. Ata asë besënë në njëllje, sepse problemin matë ma për jam e nësëm kështë për ta. Dë mund, dy ishën, qështja e adhorimit vetëm një njëzët, ekzistencës së Zotit, sepse ata e besojnë ekzistencën e Zotit, për adhurimin e Zoti dhe çështja e ringjalljes dalës para Zotit. E pam dë, kush vjen me ofertë, ai cili s'beson hiç, as është gjuna, sepse ti më besu që u gjuna në diçka, ti ndalesh. Sepse vlerësimi i gjunat ka standard, vlerësimi i ditës gjykimit ka standard. Kupton? Pra tash për shkak ne shohim këtë lloj përmbyse, për, mbysi, për, shamla, për Ti kur i thu di kujna kimë shkuën në xhenam. Kupton? Ai vjen ta akuzon thotë pse po i thu kimë shkuën në xhenam. Ti thon mirë, ti a beson në A besën në ngjallje? Jo. Po atë pse duhet me bë për shtypje çka tha më në për gjehnamin? Apo, Apo, se ti nuk beson në ngjallje, ti s'duhet me të bë për shtypje çka çka tha më në për gjehnamin. As për xhenetin. Shpesh apo të kopën, po çu ka po thonë këta për xhenetin? Po ti beson në xhenetin? Jo si beson. Po pse duhet me të bë për shtypje çka flasën në për gjenetin? Pse duhet me të bë për shtypje ti çka tha më në kush ka më shku në xhenam kush ka kush nuk ka më shku? Kur ti si beson fare? Ti s'beson se ka xhenet e xhenam. A, ah, po në qëfë se ti të, apo pëtën, po të dhamë atje, dhe do më hën, po të ba përshtypje ti diska gjenit i gjenemi, atëherë do më ti ki besim në zamër, po jetë mundu ka me mbulu, ose si të ah, ka ka frika, po pëtën. Në qëfë se të ka ka frika, po pëtën. Në qëfë se të ka ka frika, hajde vla, po pëtën se besimi në gjenet e në gjenemi ka një standart, që nëse ku vendosun, se ka vendosu asë një ujë, ka vendosu Allah Zofane o tala, në, ka o në Ande, të bë, e ka vendosu Allah Zofane o tala, e ka vendosu Allah Zofane o tala, e ka vendosu Allah Zofane o tala, e ka vendosu janë të janë të shumta dhe janë të dhimbshme sepse kanë ardhur prej pe të cilët është dashur me e përkrah është dashur me ndihmu. Hoxh i përmana rregullat konventat e, ligjet, e ngjarjet, të cilat ndoshta në njerëzorën nuk kishte më ndashme ndodh për shkak të njerëzillakut ose përgjësisë që kemi ndaj njëri tjetrit, e, a kishte raste e, në kohën e pejgamberit alayhis salam ku e, u thyn ose e, u renuan ose nuk u morën para këto konventa se po besoj se janë çast mizore edhe çast pa kuptimta, saqë so ti s'mundesh me menuar çka mundet me i bën një njeri në një njeri tjetër. është ndëmën, gam, një nga, një nga mësime, do urëcit që da të nëzirën për i këtë është se pse ishte ka që që dëqme, sulmin dhe i pegamenta, intriga dhe shpifjet, pse ishin ka që që dëqme, Pse ishin kasht papritura, përshkak se po flasëm për një shëqri, me kase, të korejshve, të cilët e mbronin të afrmin e ti, me të drejt dhe pa të drejt. Ma, ishte njofne, Ishte konvent, edhe pse nuk ishte e shkruar, ishte rregull, ishte ligj. Ishte kushtetutë e tyre e kurajshve do mund saktësisht që ta mbronin të afërmin e tyre me të drejtë dhe pa të drejtë. Por kjo rregull dhe kjo konvent, po themi, dhe do mund kjo rezolut, kjo kushtetut, thojë e, e mërtosit të dush, u thy dhe thehet lehtësisht kur është çështja e besimit. Kur është çështja e besimit, kjo thehet lehtësisht. Andaj kjo e bën çuditshme çush patën mundsi që ata njerëz, kurresh të cilët madje madje ishin njerëz të cilët kur kërkon të dikush strehem të ta, ju të afrë me të tyre. Por i huj, kur kërkon të strehem të ta, ata ishin në gjendje, që të vdisnin kabile e tërë, kabile e tërë të vdesnin në mbrojtje të tij. Për shkak të krenarisë që kishin, edhe pse mund ta dinin se ai i cili e kanë strehu ishte gabim. Dhe kemi të që e ka shënuar historia para ardhjes së Islamit kur një kabile e tërë mund është uh, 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 është është uh, ë është faru, është çfarosë deri në fund për shkak se kanë marrë strehim një njerëz i cili kishte bazë zullëm diku tjetër. Dersa kur vjen puna tek pejgamberi Alsam, dhe tek Islami, dhe tek musliman, dhe tek besimtar, duhet ta dim se shpesh din këto rregulla të cilat vlen dhe janë të përgjithshme, din të mos zbatohen. Andaj nuk duhet na çudit ky fakt, dhe nuk duhet të na mashtroj ky fakt, dhe nuk duhet të na abes, por thjesht duhet të punojmë dhe duhet të jemi të gatshëm që ta lansojmë dhe të mos ndalemi në përhapjen e vlerave të fesë, mësimeve të fesë në shtrimin dhe Allah subhanahu wa ta'ala. Këtë dëshmon hoqë edhe në kote sot me në gjarit dhe fundit ku egzistojnë me mira, ndoshta ne ligje, konventa, organizatat që ratë i mbrojnë të drejtat e njëriot, mi për po në raport me muslimat nuk egzistojnë, ose po themi nuk ka vend veshin fare, në gjarjeve të cilat e shojim që njerës për mbyten mizoresht ose po kestrajtohen ose po maltretohen ose dhe nuk ka asë një reagim të pakten të këtyre organizatave të cilat Po fatkesisht, fatkesisht, domthon ka ka uh, veprim me, me standarde të dyfishta. Domthon në qoftë se domthon sharja dhe dhe po mendoj uh, uh, etiketimi i një grupi njerëzve ose i një shtresë të caktuar ose i një çka do të thotë dënohet me me ligje të caktuara kur është puna tek Islami, domthon aty në sharja dhe fyrja llogaritet logaritë e lirisë shprehjes. A të shkojmë me lirisë së shprehjes për gjithë shmejmë tonë. Ma dje, në në amën të përshamë të lirisë së shprehjes, pranohet të të djegët Korani, të përdhoset Kurani, apo apo ndërsa në të njëjtën kohë nuk domthon ligjja dhe standardet e përgjithshme flasin se nuk bën të cenohet ose të shat ose të fyet ose të djegët ose të sh... D -d dikush tjetër ose një grup i caktuar kështu e kështu me radhë. Andaj e, e, kjo nuk është e re. Pra po kthehem atje dhe po shohim se nuk është e re Ajo që neve na interesant, do të është ta kuptojmë natyrën e këtij vetë, që të mostrim rrim pastaj tu vajtu. mostrim rrim pastaj tu, do tu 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 shall tu etiketu pa ta kuptojmë natyrën dhe të kuptojmë pastaj çfarë tem përgjithësi tona karshi, karshi veprimet tona, karshi angazhimit ton, karshi punëve tona, karshi për hapjes, për hapjes, për hapjes ton, nga se e përmendëm se e buleheba të flasin mrapa shpinës dhe flasin në në ngritjen edhe në goditjen me etiketime të ndryshme, ata do të jenë kanë qenë dhe do të jenë vazhdimsi, por e jona është ta ndjekim shëmbën e pejgamberit sa që të ecim pa u ndal me vullnet të bindur se kjo fe nuk është ë pron e askujt, por në Allah subhanahu wa taala ai ka premtu se do ta nxjerr triumfuese e jona është që të marrim shpërblimet e punës dhe ta marrim nderin dhe krenarin e përhapjes së saj. Pra këto do të jenë një farforme në loj motivi drejt unifikimit e, dhe e, dëshires të mirës nda një një tjetrit, e jo asësi një përqarje ose një debat i thot ose i bësh, i cili zakonisht është shumë i prani shumë të na përshka këtë marjes, ndoshta me, me kondër sulme, të cilat njën të pa faktume, të pa bazume, dhe nuk për cilin do shta shumë se sa vetëm sunimin e një përqarje edhe sunimin e një e një rënimit, një shoqërije islame të bashkuar dhe unifikuse. Unë un bje nërgjis, unë bje nërgjis. Uh, Hoqë, uh, unë shumë do shta me, me e kuptu edhe një, një gjatë cila ndoshta shta shumë prezente të na, është sulmet që na vinë për i tafërmeve, mënyra qasis se tyne gjë e cila shumë është e trajtume, mje po shkurtimeshtë, mos të mesim e bërës kësaj teme, time, një kshilë që na duhet me pas. Ne duhet jemi besimtarë, ne duhet jemi të edukumë, ne duhet jemi të moralëshëm, ne duhet jemi të sukseshëm, ne nuk duhet të jemi falcë, nuk kemi nevoj të jemi falcë, duhet jemi original. e orijinalë është shëmbëlltyra këti njëri u cilin po e marim mësim, për ka meri të Aj, me gjithë këtu goditje, aj vazhdojnë të të silej mirë me ta, vazhdojnë të të abartët dertën dhe gajlën e tyre, por, sileja mirë, dhe edukata dhe morali me ta, nuk në nënkuptën ndaljen, ndaljen tonë, nuk në nënkuptën shkrirjen tonë, nuk në nënkuptën dërzimin tonë, për kundë raze krahës e cistun si me hapat shpetë madje, të bindur në arritin e caceve dhe sënimeve tona, krahës tëjne duhet jemi të moralëshum, të edukum, mirëselëshum e ta, nga se sileja mirë dhe bocia është qelës i hyrjes në zamrat të tyre. Andaj, ata do të kuptojnë një dit, por dëshira dhe branga jonë është që ta kuptojnë sa është herët. Që të kërë mundësi të bashkan gjitën në karvanën në shpëtimit. Allah është për lefë tojë. Shikus të dashur, edhe sante, i erdi fund të këti takimi, shpresojmë të shimin e takimi dhe tira, dhe atëherë që ndrani të unifikuar, të dashur, për cjallë një dashuri, mirësi, dhe si të mira, këndrejt si do mësë të afermeve, të si të kemi përgjësi dhe obligim. Selam aleikum, mirë pafshim. Po